kупување на трговски центри, дали за нов возен парк, Rolls-Royce, Maybach, Mercedes, фирми или нещо друго, наместо да завршат за училища во село Ново. Наша опреска како влада е овие кои што на грбот на овие течиња, кои што денеска за жал учат со такви услови, се богатеа и градеа палати и сарај, да ја обезбедиме правдата и да важат за законите за сите подеднати. Дечињата и од Лешок, и од гимназијата Кирил Печинович, во какви услови учат. Јас се сеќавам при моите посети на секаде, тогаш бевме опозиција, кога молев министерот за образование од Демократската унија за интеграција да се погрижи да ги подобри условите за овие ученици да можат да добијат пристојно стаење, не барат премногу, вклучително и оние во село Норово. Проблем të zgjidhe. Tu duhet jetë drejt esenca. Така që më habit fakti kur ju thoni se nuk duhet të politizohet çështja dhe ku e bëni dallimin në mes fjalës time dhe fjalës tuaj, sepse të dy folën për çështjen e njëjtë. Dhe thanë që do shkojmë atje. Para se të vijmë këtu parashtroj një pyetje, kryetari i Aleancës për shqiptarët Socialistë Nesela bashkë me anëtarë të kryesisë kanë qenë e kanë vizituar atje vendin, kanë parë kushtet. Unë nuk solla fotografi me vete këtu, sepse jam shumë e bindur që ju vetë si kryeministër e keni për detyrë me ne ose pa ne, që të shkoni atje dhe të vizitoni kushtet mizere me cilat kanë zërës po përballen që ka quar edhe gjente bojkotit. Përmendet iniciativet vërtet kështu, unë do isha njeriu më i lumtur dhe do thoja që ja arritëm dhe ja dolëm. Fatkeqësisht edhe ju, edhe ne, të gjithë e dinë që nuk është kështu. Fakti dhe dëshmia më e mirë, pa mos hyrë në detaje të tjera, pa mos përvetur në vendbanime tjera, ja ku e keni vetë vendbanimin e Europës. Po t'ishte ashtu siç thoni ju, unë sot duar të dalë të parashpreh këtë pyetje, megjithatë jam e kënaqur me pjesën që thatë që do angazhoheni personalisht, por nuk jam e kënaqur me pjesën tjetër të fjalimit që i theksova detajet dhe nuk parashpreh pyetje sot për sot, sepse